Shikues të Çanulluan, më mbrëma mirë se erdhët në hapësirën e intervistës së mbrëmjes. Me mua në studio është bashkuar Floida Kërpaçi, kryetare e LRI-së, Lëvizjes Rinore për Integrim, struktura rinore e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në fakt, meqense e dashur vjen nga mbledhja e kryesisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim, si një zhvillim i fundit për ta freskuar bisedën që në minutat e para, çfarë u diskutua sot në mbledhjen e kryesisë së LSI-së? Mirë, fillimisht faleminderit shumë për ftesën. Ajo që u diskutua sot në mbledhjen e kryesisë së LSI-së, ashtu edhe si që u tha paraprakisht, ishte për zgjedhjet brenda partisë, kur sot, ashtu si që dhe ju mund të keni parë, kanë dalë dy kandidaturat për kryetarë, konfirmohet kandidatura e kryetarit Ilir Meta, gjithashtu u aprovua dhe kandidatura e profesorshit Zahir Rokaj. Mbledhja ka përfunduar, besoj. Mbledhja ka përfunduar për t'i lënë, për të filluar tashmë organizimin, procesin, një proces i hapur, transparent, i cili do të vazhdoj, ku me datë 6 nëntor, do të mbahet konventa ku do zgjidhet kryetari i partisë. Kalojmë tek struktura rinore, Lëvizja Rinore për Integrim. Në fakt, duket se është kthyer në trend këto kohët e fundit, fal protagonizmit të saj. Krasuar kjo ndoshta edhe pas një lloj modestie me strukturat e tjera paralele të forcave të tjera politike. Mund na tregoni cila është receta e suksesit apo e protagonizmit të LRI-së? Mirë, Lëvizja Rinore për Integrim është krijuar në 2004, tashmë ne jemi 12 vite dhe është forumi rinor i të rinjve. Ajo që kam gjetur dhe vetë, por që ajo që besoj se është edhe motivi i të rinjve, është se dhe motori i suksesit dhe i rritjes së LRI-së është dëshuria. Ditët e sotme në shoqëri është shumë e vështirë të gjenden parime si dëshuria, si respekti për njëri tjetrin, dhe shumë të rinjë të cilët angazhohen me LRI-në, e ndjenjë të dashurinë, e ndjenjë respektin me njëri tjetrin, ndjenjë një ambient të thjesht, një ambient rinor, ku respektohen, ndjenjë të lirë, zëri tyre dëgjohet, punojnë për komunitetin, punojnë për sfidat rinore, dhe fakt të qenit përfaqësues si rinisë dhe se cili prej antarëve të LRI-së që është përfaqësues si rinisë është një përgjegjësi e madhe, dhe Lëvizja Rinore për Integrim ka qenë ndër vite krah të rinjve, krah krauzave të tyre, krah shqetësimeve dhe problematikave për t'i gjetur zgjidhje, sepse kjo është misioni dhe ajo për të cilën është krijuar Lëvizja Rinore për Integrim. Në fakt, dim është bërë tradita shmë që Lëvizja Rinore për Integrim organizon edhe kampingun e Jalës, çdo verë në Jalë, dhe aty është, le të themi, dinamika e gjithë aktivizimit në sezonin veror të saj, aty kulmon, le të themi, për gjatë gjithë vitit. Çfarë përfitoi LRI-a gjatë kampingut të fundit në Jalë, duke marrë parasysh që ishin shumë figura të njohura të politikës, jo vetëm brenda vendit, por edhe përtej kufive? Në fakt, për Lëvizjen Rinore për Integrim është i 9-ti vit radhazi që zhvillohet kampingu i Jalës. Në një shikim të parë, kur përmendet fjala kamping, të gjithë mund të mendojnë për pushime, për argëtim, për ato kampingje deti, pra krijohet ajo atmosfera e pushimit, por është më shumë se sa kaq. Janë 5 ditë të cilat janë të mbushura me trajnime, me bashkëbisedime, me leksione, 5 ditë në të cilat ne kemi diskutuar për rolin dhe fuqizimin e të rinjve në shoqëri, për parimet e socialdemokracisë dhe demokracinë në Shqipëri, kemi folur për ekonominë e familjeve të thjeshta, për problemet dhe shqetësimet e të rinjve, dhe them drejtën kemi mësuar shumë. Kemi mësuar shumë se kemi pasur, ashtu siç e përmendët dhe ju, shumë të ftuar ndërkombëtar, por edhe të ftuar nga vendi, që kemi mësuar vërtet shumë. Dhe ajo që mund të them është se kampi Jalës mendohet si Shqipëria jonë, dhe menaxhimi i saj dhe kurimi i saj dhe përgjegjësia për të ndërtuar gjithë atë kamp është me përgjegjësinë e të qenit qytetar i Shqipërisë, është me atë angazhimin për të punuar për kampin, për të qenë pranë Shqipërisë, për të ndihmuar,
edhe për të njohur më shumë njëri tjetrin. Është një mundësi për të qenë me njëri tjetrin, për të njohur njëri tjetrin, për të zhvilluar atë frymën solidare të grupit, të bashkëpunimit, dhe është vërtet një eksperiencë shumë e bukur që çdo i ri lëriz vërtet që ka mësuar shumë nga gjithë ato leksione, bashkëbisedime, por edhe nga të qëndruarit së bashku me njëri tjetrin dhe së të punuarit për kampit, por edhe për Shqipërinë tonë. Unë kam bindjen se çdo i ri tashmë që është kthyer në shtëpinë e tij, është kthyer me më shumë pozitivitet, me më shumë shpresë, me më shumë energji për të punuar, për të punuar për të rinë, për të punuar për Shqipërinë tonë, për ta menaxhuar dhe për të qenë pra jo vetëm kauzave rinore, por për të qenë pran problemeve dhe shqetësimeve të shqiptarëve. Si është marrëdhënia e liderit Ilir Meta, jo vetëm me Lëvizjen Rinore për Integrim, por pse jo edhe me ju personalisht, duke qenë se pak muaj keni që jeni zgjedhur në krye të kësaj strukture? Në mos gaboj, pak kohë më parë bëri një vizitë surprizë në një mbledhje tuaj, ju e dinit apo? Marrëdhënia jonë me kryetarin Meta është një marrëdhënie shumë bashkëpunuese. A i gjithmonë, unë nuk është se kam takuar tani që pata mundësin që edhe fitova për të qënë kryetare, por ne jemi takuar edhe më përpara, sepse kryetari gjithmonë është shumë i kujdesshëm për të qënë pranesh. A i gjithmonë, ndoshta në media e thotë dhe e citon dhe e beson fraze që Shqipëria është e të rinjve, dhe gjithmonë mundohet që të qëndroj pranesh, të na motivoj, të mësojmë shumë, kemi mësuar shumë për tij, të na këshilloj dhe për të lexuar në një libër dhe për të qenë me njëri tjetrin dhe për të na ndihmuar për të qenë pranë problemeve dhe shqetësimeve që kanë jo vetëm të rinj, por pranë të gjithë njerëzve të tjerë dhe është gjithmonë aty për nesh. Por ajo që për sa i përket mbledhjes së kryesisë që ne kishim, unë nuk isha në dieni që ai do të vinte, por ai nuk e dinte as kush. Ai ecën me motën që beso dhe kontrollo, kështu që si rezultoi? Ishte një takim shumë i këndshëm fakt për neve, ku diskutuam për organizimin e jalës, diskutuam për ato që shkuan mirë, por edhe çfarë mund të përmirësojmë për vitet në vazhdim, sepse secili prej nesh ne jemi të rinj dhe për atë na ka shërbyer kampi i jalës, kemi mësuar shumë, jemi mirënjohës të gjithë të ftuarve tan, sepse sot dim dhe më shumë, por na ndihmoi edhe të rritemi, edhe se si të përmirësohemi, që dita ditës të jemi më pranë të rinjve dhe të punojmë edhe më shumë për ta. Lëvizja Rinore për Integrim, tani 12 vjeçë, ka gjithë këto vite që punon për kauzat rinore, me draft propozimin për maturën shtetërore që e ka bërë përpara 2 vitesh, atëherë kur edhe unë isha maturante, me ligjin për vullnetarizmin të propozuar nga Kejdi dhe nga Silva Caka dhe me shumë nisma të tjera të cilat kanë qenë për të rinj, janë bërë me të rinj dhe për të lehtësuar dhe për të ndihmuar në përditshmërinë e tyre. Të rinj sot kanë shumë probleme. Unë jam erë vetë dhe në bashkëbisedimet tona me të rinjt e kuptojmë se sfida tona dita ditës rriten dhe është shumë e vështirë për ta përballuar jetesën, por kjo është përgjegjësia që kemi marrë dhe me përgjegjësi, me thjeshtësi, me dashurin për vendin, me dashurin dhe me shpresën për të rinjt duhet të bëjmë dhe duhet të punojmë edhe më shumë. Për të mos u larguar nga ajo ditë e vizitës surprizë, nuk ju tërhoqën ndonjë vërejtje, besoj. Nuk kam për në befasi. Ishit në regu me në qofse, të gjithë në fakt të do të protokollin e mbledhjes. Këtu duhet të kujtoj një shprehje që e kam lexuar tani shumë kohë. Në qofse çdo gjë do të ishte perfekte, bota do të ishte shumë e mërzitshme. Dhe në qofse çdo gjë do të ishte perfekte, nuk do të kishte kuptim, sepse gjithmonë ka vend për përmirësim, gjithmonë ka vend për të bërë më mirë, por kampingu i jalës përfundoi me shumë sukses, përfundoi me energjinë, me shpresën, me dëshirën për të vazhduar punën, për të qenë pranë çdo të riu dhe për të punuar për të rinj. Në fakt jam kurioze të di si bashkëvepron LRI-a e kryeqytetit me bashkëmoshatarët e saj në rrethe. Është fare e thjesht, ne Lëvizja Rinore për Integrim nuk është e ndarë LRI-a Tiranës me LRI-të e rrethëve,
Ne jemi një forum rinor, jemi lëvizja rinore për integrim dhe nuk në dalojnë rrethet. Ne kemi një struktur, jo më larkë se sa dy javë, ne kemi zhvilluar një mbledhje të Komitetit Drejtues Kombëtar të Lërisë, ku kemi caktuar dhe agendën e takimeve organizative në të gjithë Shqipërinë, kur unë së bashku me drejtues, me nënkryetarë dhe sekretarën e përgjithshme të Lërisë, por dhe me drejtues të tjerë të Lërisë, kemi qënë pranë për të takuar dhe kemi zhvilluar takime në çdo qytet të Shqipërisë, nga Malësia Madhe, nga Tropoja, për të vazhduar deri në Saranë, në Kondispol, në Vlorë, në Berat, në çdo qytet të Shqipërisë, jo vetëm për të diskutuar me ata për Lërinë dhe për organizimin e Lërisë, sepse më e rëndësishme dhe më prioritare për ne janë shqetësimet dhe problemet e të rinjve dhe ne kemi ndërmarrë këtë tur takimesh për të shkuar, për të qëndruar me ta, për të folur cilat janë problemet dhe cilat janë zgjidhjet e këtyre problemeve për të ndihmuar dhe për të lehtësuar përgjithësinë e tyre dhe familjeve të tyre. Cilat janë problemet apo shqetësimet kryesore që ju evidentojnë kur i vizitoni, kur bashkëbisedoni me ta? Mund të themi që një shqetësim i fundit, ashtu si që edhe ju e dini, ka qenë pak kjo e maturës së tretorë që në fakt... Kështë e maturë, do kalen më pas, për te i kësaj. Për te i kësaj, si që dihet, arsimi është një çështje e cila prek çdo të ri, prek për diçmërinë e saj, por prek edhe familjet tona, ekonomia, është një tjetër shqetësim për të rinë, përfshira sociale dhe politike është një tjetër shqetësim, arti, sporti, kultura, zhvillimi dhe ndjenja dhe aspiratat e tyre janë shqetësime, por unë kam besimin dhe këtë besim dhe këtë shpresë kam marrë nga ky kampin Gjalës, ku u vendosën dhe aty pash gjithë shpresat, gjithë ëndrat, gjithë aspiratat e të rinjve për të punuar, për të luftuar dhe për të qenë pranë zhvillimit për Shqipërinë dhe për të ardhmen e tyre. Tani du të kalojmë tek çështja e maturantëve për të folur pak më gjerësisht. Do doja të dija dy ditët kur u zhvilluan protestat e tyre për këtë problematikë dhe u evidentua apo u fol gjatë e gjerë më pas në media. Ju si reaguat si strukturë rinore e LSI-s? Kontaktuat me ndonjë prej tyre? U njohët nga afër me problematikën? Ky është një problem jo vetëm për ne, por besoj se ishte një problem dhe një shqetësim për të gjithë familje shqiptare. Pa diskutim që neve patëm kontaktin tonë jo vetëm me antarë të lëvizjes rinore për integrim, po kemi zhvilluar takime me prindër, me të rinë, të gjithë, jo, dhe më thënë, edhe të gjitha forcave të tjera politike, sepse në çështje të tilla, në problematika të tilla, të cilat vihen dhe diskutohet për ëndra dhe për aspiratat e të rinjve, nuk ka ndasi politike. Që kemi qënë pranë gjithë do të riu, jemi munduar, ashtu si që edhe ju e keni parë, jemi munduar, kemi zhvilduar dhe një mbledhje kryesie, edhe jemi mbledhur edhe me kryesin e Lërisë dhe jemi munduar që të gjejmë dhe të mendojmë për një zgjidhje, por unë kam besimin se ashtu si që edhe nga diskutimet e fundit janë bërë, kam besimin se situata tashmë i është rikthyer normalitetit, jemi në pritje dhe në dalje të fazës tjetër për të parë rezultatet e maturantëve dhe unë do t'ju uroj shumë suksese dhe çdo ditë në takimet e mia me të rinj dhe me ata që janë maturantë, ju përcjellim shpresën dhe pozitivitetin se të gjithë do të fitojnë shkollat dhe do të vazhdojnë ata që ata kanë aspiruar. Në fakt, pak ditë më parë, më këtë zgaboj 3 ditë më parë, deputetet Monika Kryemadhi dhe Kejdi Mehmetaj shkuan tek Ministria e Arsimit për të zhvilluar një takim me Ministren e Arsimit Lindira Nikola dhe për t'i ofruar një lloj zgjidhje që vinte nga LSI-a për këtë problematikë. Cila ishte zgjidhja ose më sakt si u vendosë? Në fakt, të bashkëpunimi me Ministrinë e Arsimit dhe me Ministrën ka qenë një bashkëpunim shumë i mirë, një bashkëpunim pozitiv. Tashmë kemi shkuar edhe drejt zgjidhjes së këtij problemi. Ajo që i diskutua ishte për kriteret që janë vendosur nga universitetet dhe tashmë ministria dhe universitetet janë duke punuar për t'i rregulluar këto kriteret në mënyrë që për llogaritja e pikëve mos të dalin në zero. Ky
ky është e problemi i cili çoi në këtë ngërç për maturantët, por unë jam e bindur se tashmë është pranuar kjo kërkesë me bashkëpunimin dhe me diskutimet me ministrën dhe me universitetet, tashmë do të rishikohen kriteret që asnjë llogaritje për çdo maturant mos të dalë zero. Gjithashtu janë diskutuar për fushata diskutimi dhe informuese me të gjithë maturantët, me të gjithë prindit e tyre, në mënyrë që fazat e tjera të jenë sa më informuese për ta dhe sa më të qarta. Edhe që të shmanget edhe paniku apo frika se mos dikush prej tyre do të ngelë pa universitetet e këtë fundit. Unë jam e bindur që tu është gjithë risku dhe ndaj është krijuar kjo situatë. Kjo është një sistem i cili pa diskutim që mbështet meritokracinë, merit preferenca dhe jam e bindur që çdo maturant do të fitojë degën i cili jo vetëm aspiron, por degën për të cilën ka punuar 12 vite dhe që ka dhënë ëndra dhe energjinë e tij për ta vazhduar. Kështu që me këto zgjidhje, me bashkëpunimin me ministrët, me të rishikuar dhe kriteret nga universitetet, jam e bindur që situata i është rikthyer normalitetit për të vazhduar në fazën tjetër me 23 shtator dhe për të parë rezultatet e tjera. Në fakt jam kurioze të di, a kishte ndonjë maturant nga radhët e lëvizjes rinore për integrim që kishte të njëjtën problematik? Jo vetëm nga radhët e lëvizjes rinore për integrim, por dhe shumë të afërm të mi dhe shumë të afërm tanë rastisët të cilët nuk ishin pasur mundësinë dhe duke i ajo ndjenja e frikës dhe mosbesimit, por tashmë të gjithë janë qartësuar, kanë marrë informacione dhe janë në pritje të fazës së dytë për të shikuar ato rezultate dhe shkollat të cilat ata kanë fituar. Kalojmë pak tek zgjedhjet e ardhshme në vitin 2017, sigurisht që i takon Lëvizjes Socialiste për Integrim më gjerë, le të themi, në forcën tuaj, por edhe struktura rinore, LRI, sigurisht që do të angazhohet sikur se ka ndodhur gjithmonë. Cili është objektivi juaj në këto zgjedhje që do të vinë, na kanë nisur përgatitjet, apo? Objektivi i LRI-s është për 2017-ën është i njëjti me atë të 2004-s, kur LRI-a është krijuar. Unë besoj shumë se jo vetëm objektivi i LRI-s, po objektivi i çdo forumi rinor duhet jetë që të prodhoj shpresë. Dhe objektivi jonë për 2017-ën është të prodhojmë shpresë për të gjithë të rinë, të prodhojmë shpresë për familjet tona, të jemi krah çdo të riu dhe aktualisht këtë e kemi filluar punën tonë me një program politik, ashtu si çdo vit tjetër, me një program politik të thjesht, me një program politik me këmbë në tokë, realist, dhe me një program politik i cili do tjetë pranë çdo të riu dhe do të pasqyrojë ato probleme dhe ato shqetësime që ato kanë. Po e përmendja dhe më parë, të rinë sot kanë ndeshin në përditshmërinë e tyre shumë probleme dhe mua më vjen keq që të rinë dhe shikojnë të ardhmen e tyre jashtë Shqipërisë, e mendojnë të studiojnë jashtë Shqipërisë, e shikojnë punësimin e tyre jashtë Shqipërisë dhe ne duhet të punojmë që ta kthejmë të shpresë. Shqipëria ka nevojë për të rinjë ekselent, ka nevojë për të rinjë të cilët duan të punojnë për Shqipërinë dhe ky është objektivi jonë, të punojmë që të rinjë të kenë më shumë mundësi në Shqipëri, të punojmë që të rinjë të kenë shpresën dhe të japin energjinë dhe të gjithë dashurinë e tyre për ta bërë vendin tonë edhe më të mirë. Ju si LRI, por edhe të rinjë të angazhuar tashmë në Lëvizjen Socialiste për Integrim, si e shihni liderin tuaj Ilir Meta në të ardhmen pas postit kryetarit kuvendit? Të dua të përmend edhe një shpreh. Ose ku e shihni më saktë? Në fakt dua të përmend edhe një shpreh tjetër. Thjeshtësia është dhe dashuria për vendin është qelësi i të qenit pranë çdo qytetarje. Dhe ajo që çdo politikan duhet që të ketë në këtë përgjithshmëri që kemi marrë gjithë se cili prej nesh për qënë përfajsues të të rinjve dhe përfajsues të shqiptarve, është të qenit i thjeshtë. Dhe detyra jonë është punojmë për qënë pranë njerëzve, punojmë për të krijuar dhe për të punuar për reforma të cilat i përfajsojnë të gjithë qytetarët shqiptarë. Dhe ajo që do të thoja unë për kryetarin e partisë tonë dhe për ajo që do të thoja për
gjithë se cilin prej nesh është që nuk duhet të mendojmë se ku duhet të jemi, po duhet të mendojmë se çfarë do të bëjmë për Shqipërinë tonë. Dhe ky duhet të jetë qëllimi për zgjedhjet e ardhshme, ky duhet të jetë qëllimi për ditëshmërisë tonë, se çfarë po bëjmë, çfarë jemi duke bërë për vendin tonë, çfarë ditët po kalojnë dhe çfarë kemi lënë mbrapa deri tani, çfarë kemi bërë. Nuk duhet të mendojmë se ku duhet të shkojë gjithë secili për nesh, por duhet të mendojmë sa kemi bërë për vendin tonë dhe sa do të bëjmë për vendin tonë. Dhe unë jam e bindur që dhe në ditët dhe në mbazmarimit të zgjedhjeve të ardhshme, kryetari jonë, ashtu siç na ushqen çdo ditë mbas çdo diskutimi me neve, ka parimin, ka thjeshtësinë, ka pozitivitetin për të qenë pranë çdo shqiptari, për të ndihmuar dhe për të qenë krah problemeve dhe zgjidhjeve të kauzave të tyre. Po ashtu duhet jemi edhe ne të rinjtë. Në fakt me shumë diplomaci e shmangët një përgjigje konkrete. Gjithsesi, sfida juaj personale, duke qenë se tashmë keni marrë një detyrë jo pak të rëndësishme si struktura rinore, le të themi, po e lë me protagonizëm pa i dhënë një epitet tjetër. Si e shihni veten në përfundim të mandatit? A i keni një vëmë vetës ju një synim, një qëllim konkret që do të arrini ju dhe që se kanë arritur të tjerë? Në fakt, është përgjegjësi shumë e madhe ti jesh kryetare e një forumi rinor kaq të përgjegjshëm dhe kaq pranë çdo të riu siç është Liria, dhe me këtë historik që ka pasur Liria me Risa Xhixhon, me Endritin, me Kejdin dhe me shumë të rinj të tjerë të cilët kanë punuar, është përgjegjësi e madhe. Është përgjegjësi e madhe ti jesh kryetare. Është përgjegjësi e madhe të jesh pranë çdo të riu dhe të punosh për të, por si që thash edhe më përpara, pavarësisht se përgjigjes time, është që ajo që do të fitoja unë nga gjithë kjo gjë, do të ishte ajo që do të kisha bërë unë për gjithë të rinjtë. Një unë e vetme nuk mund të bëj dot asgjë për askënd. Dhe këtu vlen edhe shpreha e Nën Terezës që se cili prej nesh nuk mund bëj gjëra të mëdhaja, por çdo kush prej nesh mund bëj gjëra të vogla, por me dashur shumë të madhe. Dhe mbas 4 vitesh, do doja që ne si Lëvizje Rinore për Integrim të kishim të punojmë fort, të kemi arritur rezultatet, kemi arritur që ashtu siç bëjmë edhe sot një bilanc dhe themi që kemi punuar për të rinjt, kemi punuar për këto ligje, kemi dhënë këto propozime, ashtu të vazhdojmë sepse të rinjt kanë shumë sfida dhe të rinjt i kanë sytë dhe shpresë nga ne dhe ne duhet punojmë, timi të përgjegjshëm, timi pozitiv, timi të thjeshtë, timi çdo ditë me ta, mos të humbasim nga vetja jonë, sepse shpesh herë ndodh që pushteti i transformon njerëzit, por me modestin, me thjeshtësin, të jemi pranë njëri tjetrit dhe kjo do të ishte një arritje dhe do të ishte një sukses për gjithë ne. Për të punuar për të rinjt, për t'i përfaqësuar të rinjt dhe për t'i dhënë më shumë mundësi. Të rinjt duhet të vazhdojnë të duan vendin tonë. Vendi jonë ka shumë mundësi, ka mundësi për të gjithë të rinjt, ashtu siç thash më përpara, ka nevojë për zhvillimin e tyre, ka nevojë për nxënësit ekselent, ka nevoj edhe për nxënësit profesionist të jetojnë dhe të punojnë për vendin tonë. Dhe ne duhet të punojmë shumë që ta kthejmë shpresën, që ata mos t'i kenë syt nga emigrimi, por t'i kenë syt në Shqipërinë tonë. E mbylli me këtë mesazh, unë të falenderoj që të kisha sot studio. Falenderoj shumë edhe juve. Shikues të Channel One, kemi mbritur në minutat e fundit hapësirës së intervistës mbrëmjes, ne duhet të ndajemi këtu bashkë, unë juroj të gjithëve një mbrëmje të këndshme, intervista e mbrëmjes rikthehet sërish të hënën.